zoti Kadriaj, mirë se ardhët. Suksesa është knatësi për ime dhe për më bërë punën tuaj. Suksesa si televizion, më të vërtet është një rast që të shprehem pak a shumë mendimin këtë kohë panikës dhe të spekulimit ekonomik, më shumë se s'ka krizë. Pikërisht, për këtë ta sharojmë, domethënë se nëpër internet zakonisht ku janë gjithë ato teoritë e famshme, ku secili edhe pse nuk është ekspert i fushës, tregon një detaj që ka dëgjuar diku atje, ka dëgjuar atje, na sharo pak si ekspert i ekonomisë. Pse ka ardhur deri te kjo rritja e çmimeve, të artikujve të ndryshëm, qoftë nga nafta, qoftë të miellit apo vajit? Padyshim se ai impakti dhe ai informata e parë që duhet t'i ofrohet qytetarit, në fakt është nga institucionet relevante, pa nga qeveria, sepse ajo e ka duhet ta ketë në fakt informatën më të saktë nga ana e rezervave, pa marrë parasysh si derivatet, si të millet e ngjashme dhe të produkte e konsumit të përditshëm, por që ndoshta si mungesë të një lloji amullie e informatës, thjesht ka ardhur deri tek spekulimi edhe i medios, që është shumë normale, sepse puna e medias është në këtë drejtim, që të rritë çështjet, por që është një diçka që qeveria dhe institucionet relevante nuk kanë mundur ta sqarojnë para qytetarit, ku edhe dje dalin thonë që kemi sasi të mjaftueshme, por nuk tregojnë sa ka sasi dhe koshte e sasi dhe ku ruhet sin sasi sin cilësi, sepse kur ti thu ka sasi të mjaftueshme, me ditë ku ruhet, sepse në bazë të dhana, kështu që janë nga ona dhe teorisë ekonomike dhe shtetet që funksionojnë si dohet, zakonisht rezerve shtetërore, përveç që kanë një siguri të lartë të rujtjes, njerit janë edhe në pikat më të larta, sepse në, si në rast të lufta, si në rast të vërshime ose diçka, zakonisht duhet me qenë pika ma lartë të rujtjes, për faktin që ndo një vërshime ose diçka mundësia ma mirë për ta rujtur si sasi, a për fat ju të mirë në Kosovë, si të mas sasia mjelit, nësa ka do të sinjale të dhanë ose të informatës, sa është në pikat më të ullëta të Kosovës, që janë në disa mullës atje, por që orë diçka me rezik për faktin që jo vetëm në rast të krizëve të konflikte, po edhe në rast të, si që përmenove, erozionës, ose zjarës, ose këtë adionë. Ka, fatkecit ndryshme që mund të ndodhin dhe zdjetë. Pisa emergjensu në Kosovë për fat ju të mirë, ende nuk i ka plëtsuar ato, ndoshta ende du të mi alon në atë kuptimin fajnë që jemi shtetë kushtimisht i ri, se vazhdimisht shfajsimi jonë me i mirë është që ne jemi dalur nga luftet që 20 vjetë, që 12 vjetë jemi shtetë, ose 14 falë, por që në gjithë një nuk duhet të shfajsuar vetë vetën, për faktin që edhe si fëmi, kur t'i bada 12 vjetë, dhe të të rritër që paka shumë i kibi sa lojtë në gjithë. Në kuptën, Gjanat, jetë aman i rritër. Në fakt e diskutuam edhe më parë, sepse gjithë kjo panika e qytetarëve ka arë në një farforme dhe sepse nuk është që kanë marë ndo një përgjigje nga institucionet, se sa duhet t'jenë rehat, sa do t'ketë, është tënë pikërsh kjo për mjelen, se do t'ketë sasit mjaftushme, po në anën tjetër nuk është dhe në asë një arsuetim tjetër për rritjen e çmimeve tjera, pasaj si që janë vaje edhe përveç reagimeve të qytetarëve, ka pas reagime edhe të kolegve tua njëvëzve të çështjeve të ekonomisë, se këto rritje çmimeve janë pa përballueshme për qytetarët, duke pas parasysh paga që ata marrin. Po kjo është një fakt dhe për fat jo të mirë, ose mullësit e kanë dhënë pak a shumë një loj prononcimi, sa është tashtë relevante, sepse ata nuk janë edhe shumë kompetente, ata vetëm deklarohen se kanë rezerva. Kështë fakt ma shumë pak ka pas reagimi nga shoqata, shoqata mullësit, shoqata naftorve. Shoqata mullësit janë deklaruar që ka sasi. Por nëse ka sasi, shoqata mullësit dhe mullësit në Kosovë, nuk do të të që ka sasit mjaftueshme rezerva shtetërore. Do të bëjmë një dallim këtë drejtim, dhe kjo është një diçka që përderi sa qeveria nuk i ka, në fakt i ka aparatën dhe mekanizme shtetëror si nga në inspektoratet që në fakt ta ndalë këtë loj spekulimi ekonomik dhe këtë loj manipulimi ekonomik, sepse zakonisht po deklarohem që unë jam kundër fajsimit të biznesu për faktin që mund të merë në moment që edhe nëse nuk ki obligime për mi pagu të atimet, asë një biznes nuk pagu në të atime. Kështë që ndi qka të obligushme e obligan biznesi për me pagu. Kështë që më spret etik në biznes, por i kryon parakushet, i kryon ligjet, i kryon mekanizmet që të realizohen. Ato edhe në këtë rast, të ishtë është pra mbi e bora mbi qeverinë dhe mbi institucionet relevante për faktin që si të pomorë parasur trektarët, mullisë ose derivatet, ato kanë me të nëtu të rrisë në qmimit sepse i shfrizojnë momentit dhe është shumë normale dhe është naivitet nëse preti
thjesht etik ose moral në biznes, sepse qëllimi i tij thjesht në fakt përfitimi. Aq më shumë kur flasim në ekonomi të tregut dhe në këtë kohë që bizneset mund ta merrem mend në kohë që kalon ato mirë, edhe në këtë ditë, kështu që secili në fakt tenton të përfiton këto momente, që është shumë normal, në kohë të drejtë, po është normale për një aktivitet biznesor. E kuptam. Pak më parë the prej fillim bisedës në fakt, the që është manipulim ekonomik dhe jo kriza, apo jo, sepse nuk është një krizë e mirëfillt. Do pikërisht kjo që po që e the, apo jo? Së pari do të jem të qartë që nuk kem asnjë indikacion të konfliktit në rajon, do thotë vetëm është një jo konflikt i izoluar, por në fakt nga ana e largësisë në kosto është shumë afër dhe kështu nuk besoj se do të zgjerohet ajo si konflikt, urojnë më zgjerohet, urojnë në fakt të shuhet sa më shpejt të mbyllet për faktin që njerëzit janë duke hjekur atje. Por se të qoftë ne si vend, po shihet që edhe si Shqipëria, se ndëgjova edhe në Shqipëri, po në Kosovë, në të më skeshi jemë në nivel të rajonet që edhe me energji elektrike nuk përshëndrojë mirë ku të dy vendet, kemë potencial, para kush për me pos potencial që për me spoko ta këshumë pos siguruar energjinë elektrike. Dhe për i deri sa dy vende nuk mundu me siguruar energji elektrike, mund të amërë me mend që këto tjere t'i kemë gjitha import, t'i kemë me produktet të konsumit, me derivate, me gjitha, për deri sa ne po importojmë edhe energji elektrike, tjere t'i jemë edhe më keqë, plus se nivelli indikimit është jashtë zakonisht i madhë për faktin që jemë bita dhe 85% e kemë import. Dhe kjo është normal e pritshme që me pasë ndikim në pjesën e rritës e çmimit, do shta e vetëmja, do shta një mund të vazhdojmë dhe bisedjet më shumë, por vetëmja zgjidhje momentit kushtimishtë që qeveria të merre masa për mes doganëve, që në fakti ti liroj bizneset nga disa tatime, po ashtu edhe në aktivitetin brenda shtetit si që është për mes atë kësë mi ullë disa tatime, ndoshta në moment se këtu nëse ka mundësi që ti përkra bizneset për mes dhe një pako, po ashtu edhe vetë qytetarë, sepse ne duhet t'ja kujtojmë qeverisë që kjo budget dhe kjo qeveri këtë budget e ka kriju këtë mbi bazën e politike e sociale dhe për edhe sa nuk kem asë një investim kapital të parashikuar spoko gjitha këto këtë budget, sa disponën të orientojmë spoko këtë vetë për faktin që ta kalujem këtë loj panike, këtë loj spekulimi ekonomik, sepse nuk du të cilën qeveritë si shoshota humanitare vazhdimisht, po a përsëris, për faktin që merë përgjësi, ka morë mandat dhe tash du t'ju rënbalë, sepse zakonisht po shprehem që askush me zari nuk i fut në qeveri, gjithë kanë ambicje dhe atë ambicje ka realizu dhe të mbi 50% të përkrajës të qytetarik, shu që du t'jetë në fakt balë probleme, jo vetëm të shfajsimit. Definitivisht. Sa me ndoni që mund të zgjas gjithë kjo zinxhir e rritjes së çmimeve? Në ekonomi, efekti dominos është jashtë zakonisht i madh. Ne vetëm kur kemi pasur më herën ndonjë indikacion të rritjes vetëm tek çmimi i derivatëve, në herë kanë filluar të ndikohen të gjitha. Por tani kur flasim që tash na u grumbullon jashtë zakonisht në një mori probleme, do të ne tash më e keq është që ky çmim që është rritur në vjeshtë, tash edhe nëse bie këtë çmim të tanishme, ky çmim i vjeshtës do të arsyetohet një herë për gjithmonë dhe është për fatin të mirë është një trend ekonomik dhe teoritë ekonomike pranon gjithmonë niveli inflacionit gjithmonë në rritje është. Asnjëherë nuk e blen një produkt nëse ke blerë para 5 vitëm në çmim atol, tash edhe këtë rast do ato çmime të verës më nuk do t'i shohim asnjëherë. Dhe kjo është diçka që në fakt qytetarë kur e shek këtë çmim super të lartë, kur vim në atë çmimin e vjeshtës që kemi gjen se pe lidhe me vjeshtë, atëherë është ajo farxhurma, kështu që tash ne do të pajtohemi kushtimisht, sepse thonë tash pak më mirë se siç kem para dy javë. Do urrej që ky lloj çmimi edhe spekulim ekonomik ku urrej që ndoshta edhe nuk po duhem se janë edhe shumë optimist, po brenda muaj urrej që të mirën masa, sepse seriozisht ta ne edhe kur po flitet për nivelin e pagës, do ta kemi një pagë jashtëzakonisht të ulët, hyra të ulta dhe me këtë lloj rritje, por si duket nuk po duhem hi në konspiracione e të sigurisës politikës, por më sa po lexoj pjesën ekonomike, si duket ndoshta edhe qeveri dhe ekonomitë e fuqishme në nivel botëror, si duket ju dul në fakt kontrolla botërore, sepse fillon edhe shtetet evropiane ta morën vetë veten, sa që dhe ne si shtetë se ne jemi mësur vetëm të ankohemi, por në gjithmonë po lidhem që edhe si Shqipëri dhe si Kosovë, vetëm mund tash mendoni që par, në vitet 90-a ose 80-a niveli i mirëqenies tonë është jashtëzakonisht i lartë, ndoshta
Shumë 70% Kosova kanë posë shtresën e lartë të jeturi, standartën e lartë, sepse zakonisht mirë mbi bazë të ekonomisë, furnizimi me ujë brenda objektit, levizja me vetur, me paga, është një diçka që me një standart ikon mrena një standart kushtimisht evropian që, si duket qeveritë më dha, zakonisht SBA dhe Rusia dashtën ta kthejnë vëmendjen e botës nga vetvetja dhe fakti ajo fuqi ekonomike që është na për qytetarë dhe biznesi dhe ekonomi të shtetit ndryshme, në fakt me këtë lloj lëvizjen e bursës dhe tregut financiar, në fakt do të kalojnë gjithë tek oligarkët e këtyre bizneseve të shtetit të fuqishme, dhe në fakt po kalon edhe tek vetë shtetit, tash në këtë rast, do të dëmtohet dhe do të varfërohet portofoli qytetarit, që do të kalon tek biznesi dhe nivel të shtetit, po ashtu edhe tek qeveria. Kështu që kush do të pëson më shumë të shtesh ne qytetarët, sepse momentin që të rritën qëmiti do të me jetu, së do mësë produktet e konsumet i do të me jetu qdo dit, nështë të këpesa e tekstilit, mund njerit të gjenë hapsirë vetë vetës që po vaje, buka janë esenciale. Kështu që uroj që në një brenda mujt mirën masët që të ketë efekt, sepse orën ndëgjova që edhe do të krijohet një bord që do ta kontrollojë konkurrencën, por gjithmonë biznesi është një hap para qeverisë dhe kjo nëse më shpejti mundet më bëhet brenda javës, dhe brenda javës të rritshmimet ne dje i pam që rriten brenda ditës, kështu që i mjafton biznesi brenda një javë mi mbledh thjesht të hollat të qytetarëve dhe mjafton ata edhe vetë ndoshta binë çmimin që kanë qenë më herët. Kuptem, me qemi tek qytetarët dhe sepse ata janë të parët në fakt që e paguajnë këtë gjë, nuk e disa është e këshillueshme nga ana ekonomisë, ndoshta për ta ulur dhe këtë panikun që ka kapluar të gjithë. Është e këshillueshme që sa po ka një njoftim për rritje çmimesh, të gjithë të dynde në përmarkete, në përpompa benzini, që të marrin me shumica, i bën kjo akoma më tepër problem këti problemi? Niveli edukimit dhe dezinformata është jashtë zakonisht aktuale tek masa e qytetarëve, kështu që edhe një informatë e drejtë duhet jetë shumë e fuqishme, shumë argumentuar, që thashtë dhe në fillim nga ana e qeverisë, që pak a shumë t'ja ulë atë dozën e dezinformimit tek spekulantët, kështu në fakt këto përderi sa e thuët se edhe tek uji, aty ku nuk ka klarë, ka në fakt mikroba. Kështu që në momentin që nuk ka informatë të sa nga ana qeverisë, moment pjesa e dezinformimit është shumë e gatshme, sepse thjesht të përfitaret momente të caktuara edhe në kohë luftë rreth njerëzit bëjnë biznes. Secili shfrytëzon momentin. Kështu në këtë rast gjithmonë do të bie barë për faktin që ne tani tutje shoqëror zotit që kim shtet, që kim qeveri, që do t'i merë në fakt gjitha përgjegjësitë dhe në fakt edhe institucionet përgjegjësi ekzistojnë në Kosovë. Jo, nuk mund të themi që nuk i kemi këtë lloj institucione. Të gjitha ekzistojnë, por vetëm si rezultat i kushtimisht i abuzimit në punë, sepse në gjithmonë edhe kur kemi folur për nivelin e punësimit dhe drejtat të punëtorëve, krahasimi i trajtimit punëtorëve në sektorin publik me privat, përderisa në privat abuzohet tek punëtori, në sektorin shtetëror punëtori abuzon me punën, kështu që në këtë rast as më shumë as më pak, po thjesht i kryejnë detyrat e veta që nga administrata dhe deri tek kryeministri, sepse i kanë marrë përgjegjësitë dhe edhe në kontrata i kanë obligimet që duhet i kryejnë. Po duket se qeveria për momentin po merret me rafjalësh, për shembull, për ta sqaruar edhe pak më parë se këtë harrova tek këto rezervat e miellit, thanë që ka Kosova ka deri në 3 nga 3 deri në 6 muaj rezervë. Mirë po, së fundi, pame dhe kryeministrin, se më ka bet pen kjo deklaratë që e pash ditën e djeshme, që thotë se kush ka blerë miell tepër, që kojt i kthej në përfura. Kupton, e vetë me informatë është kjo që ka kash miell dhe shkon i kthej një miellin, kupton, dhe nuk ka një mekanizm për t'i sqaruar. Po, e lëmë qeverinë se për momentin sështu nga të regu se ndetë sakta, si ekspertës, qëfar ju këshiloni njërzve, a duhet qëkojnë të blenë, shkojnë të bëjnë panik, të marrin me shumicë, a i ndimonë kjo gjithë kësa gjithë, apo e bënë akoma më keqë? Në fakt që për qytetarët e vetëm e dëmshme, ndërsa këtë ras përfitojnë vetëm bizneset, që në momentin që dy ditë mos të blenë qytetarët, kanë më rave dhe ti shmimi, sepse kjo oferta dhe kërkesa është, sigur se ajo pika u që është ka është pika më olë të shkanë. Shku që në këtë ras thjesht është vedisi me qytetare, por e gjatë emisionet përmenda që dezinformata shumë aktuale dhe
rrjetet sociale dhe abuzimi me rrjetet sociale dhe njerëz kompetent, përveç që nuk din të shprehen, fakt nuk din të shkruen, por që efektin e arrin dhe aje fërloj zhurmë në rrjetet sociale për e banë veten, që njerëzit vetëm e shesin si të dhanë diçka, por jo të konfirmuar, kështu që është jashtë zakonisht delikate që edhe ju si media zakonisht e keni shumë qartë që dizinformator zakonisht ma fëqesh mëse sa vetë informator, kështu që në këtë drejtim duhet me qenë një loj prezentime dhe një loj sigurie nga institucionet relevante shumë fëqeshme edhe argumentuar, sepse ne për të ndërlidhur me atë deklaratën e kryeministrit që jo vetëm që ka dhe shkon e kthen ato, por edhe tjetra që masat që i ka marrë masat për në tardhmen edhe me i subvencionu prodhimet bujqësore që kanë me u kriju ato kultura bujqësore do shta në verë ose në vjeshtë. Po ne duhet me jetu deri në verë. Dhe një ekonomist në një kohë caktuar kur ka qenë kriza botërore në vitet e 30-ta, shumë ekonomistë në atë kohë janë deklaruar që brenda 5 vite ne do të zgjidhim problemin e krizës botërore, ai deklaruar se brenda 5 vite ne nuk do të ekzistojmë. Kështu që ne duhet, tani për tani duhet marrë masa emergjente thjesht në mbrojtjen e çmimit dhe uljen e çmimit, nëse stabilizohet brenda viti, ku e merr ti me bë ato lloje politika investive në bujqësi, që në fakt edhe këto investime është dashur të bëhen në vjesht, jo tani, sepse edhe ndëgjova edhe një profesor të bujqësisë, edhe ato subvencione në gruar që i ka bërë ato plehrime, thotë janë kryer gjitha plehrimet deri tani. Kështu që nuk ka kujt t'i jep tani për tani. Kështu që duhet të aksion më njëherë tani nga ana institucioneve që ta zgjidhim situatën kemi aktuale. Po, pastaj ti mbrim ato të mira të bujqësisë që do subvencionohet, subvencionohet. Për si kompliment përgjithësisë si media, ndoshta kam të vetmja apozit dhe zuje dhe vetë qytetarit, sepse qytetarit vetëm për mes rrjetet sociale për banë zhurëm, por thjeshtë aktivizimi i qytetarisë, thjeshtë kulturuar që me ngritë në protesta, jo me zhurëm, jo me bë dam, jo me bë konflikte, por thjeshtë me u deklaru thjeshtë para institucionet që ju mundë mi rritë shmim, por ne nuk mund t'i përbaloj. Por përderi sa nuk po kemë këtë lajë vetisimin në këtë drejtim, vlerësoj që punën e vetme që po tenton të akryn, në atë kuptimin e një lloj heroizmi të situatës së caktuar janë vetë mediat që uroj të kanë punë bërë gjitha, pa marrë parasysh në këtë rast edhe ju, që ta sensibilizoni opinionet dhe në fakt të arritni ndërgjegjësimin tek qeveria për faktin që nëse vazhdohet kështu, ka frikë që ndoshta në një moment caktuar qytetarët të ngritet në mënyrë ad hoc në një revolt që nuk i ban mirë as qeverisë as vetë shtetit tonë, por ne edhe pse ekzistojmë si shtet, ditë që ende ne e kemë problem me statutën tonë pranuna në nivel të Kombeve të Bashkuara. E kuptam. Mirë. Ne të zgjidhje ta ngritim zërin, kështu gjithë bashkë edhe gjithë qytetarët, jo vetëm në Facebook, por edhe jashtë Facebook.